Jemi kthyer sërish në ABC Live në këtë pjesë të 30 fundit, ku në fokus do të kemi zhvillimet e aktualitetit politik. Me mua në studio është publicisti Indrit Vokshi. Përshëndetje Indrit dhe mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se u gjej. Tani në këto pak minuta të fundit, meqense siç ndodh çdo të premte që zoti Berisha Anseli Blu zhvillon konferencën për shtypën e gazetarëve, patëm mundësi të ndiqnim diçka edhe së fundmi lidhje me deklaratat, akuzat apo sulmet që zoti Berisha bën ndaj ambasadorëve Shteteve Bashkuara dhe Britanisë së Madhe. Dhe këtu duat ndalem tek pjesa e protestës së datës 6 dhjetor, që do zhvillohet në Tiranë. Ditë kur do zhvillohet dhe samiti, do t'jen pjesë liderat e 27 vendeve anëtare të BE-s. Dhe zoti Berisha thotë që kjo nuk është një protest kundër ndërkombëtarëve, po ndërkohë nga sulme që ka bërë në vijimësi për ambasadorët specifik. A nuk do ishte më thjesht, më e ndershme, po them, nga zoti Berisha, e ndershme në basen politik ka tjetër pesh si fjalë, po do ishte më e thjesht, më e drejt nga zoti Berisha ta pranonte që kjo protest po bëhet për këta ambasador në sy të ndërkombëtarëve. Në kuptimin e moralitetit, mund të jetë më e ndershme që qëllimet e tua t'i shfaqesh haptas se cilat janë. Ndërsa në kuptimin e bizantinizmit politik, qëllimet nuk shfaqen asnjëherë. Është e qartë se protesta zotit Berisha është protest kundër liderve të bashkimit Europian, për t'ju thënë atyre se nuk duhet më izoloni. Pra, është një protest kundër izolimit që ata i kanë bërë politikanit Sali Berisha. Ka qenë një izolimi paralajmëruar, edhe nga partitë popullore Europiane, dhe me sa duket dhe si që është, paralajmërimet e Europiane janë të ftohta dhe nuk janë me daule dhe me saze. Pra vinë ashtu në atë mënyrë që kaloi presidenti i Gjermanisë në parlament dhe nuk përshëndeti asnjë nga njerëzit të cilët janë shpallur 9 grada dhe të papranueshëm si aleat politik të Bashkimit Europian dhe Shteteve të Bashkuara për shkak se nuk i përgjigjen hapit dhe logjikës politike apo strategjisë së sigurisë që Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Europian duan të ndjekin për Ballkanin dhe për Shqipërinë. Pra të mos presim që do të shpalosen qëndrimet e vërteta dhe qëllimet e vërteta, do të ketë gjithmonë një kamuflim që protesta do të jetë kundër liderëve të Bashkimit Europian me mendimin për t'i ndërgjegjësuar ata që të pranojnë Sali Berishën dhe foltoren e tij, por do të kamuflohet në qëllimet të tjera, ose në shkaqe të tjera, ose në arsye të tjera, sikur se janë arsye të shqiptarëve për të protestuar. Arsye për të protestuar. Zoti Berisha ka deklaruar që kjo nuk është protest ndaj ndërkombëtarëve, por është për t'i treguar më tepër atyre që kjo është Shqipëria vërtet dhe jo ajo, kjo është Shqipëria me në krye Edi Ramën dhe jo ajo që ndoshta kryeministri u ka shfaqur në sy të ndërkombëtarëve. Pra po i tregon, si më thën, fytyrën e vërtet sipas zotit Berisha të Shqipërisë. Që regjimi Edi Ramës duhet të denoncuar tek Bashkimi Europian, kjo është diçka e padiskutueshme dhe dje deputetët e Partisë Demokratike janë paraqitur në Parlamentin Europian dhe kanë denoncuar pra sistemin e patronazhizve me cilët Edi Rama hedh në erë zgjedhjet në Shqipëri dhe deformon vullnetin popullor dhe demokratik, kanë denoncuar portin e Durrësit si aferë korruptive dhe anti-shqiptare e Edi Ramës, dhe kanë denoncuar edhe pashaportat e arta. Pra, amnistin fiskale, sigurin kibernetike, se ne patëm në të rinë programi, zonjë pankurin. Kthimin e Shqipërisë në një kartel kriminal të drejtuar nga Edi Rama dhe nga bandat që e rrëthojnë atë. Pra, e kanë denoncuar në Parlamentin Europian. Nuk është e nevojshme që të denoncohet në mënyrat e tjera në rrugë dhe me protesta kundër liderve të BE-s. Qofse do të denoncosh, janë të gjitha kanalet e komunikimit dhe të denoncimit. Po, dashë pa dashë, po e shfrytëzon edhe këtë mjet në përmjet protestave, po atë ditë zoti Berisha për faktin që jehun ndërkombëtare mund të marri në media të ndryshme Shqipria, apo si do pasqyrohet. Shqipëria nuk është qendra e botës dhe nuk do të marrë ndonjë jehun ndërkombëtare siç mendon ta. Po vëmendje të veçantë Tirana të paktën atë ditë mers, është era e parë. Po nuk do të marrë vëmendje të veçantë Sali Berisha, do të marrë vëmendje të veçantë Bashkimi Europian. Të janë disa thirrje të dëshpëruara, nëse do të përdorim një titull këngë, të një politikani i cili për një viti i udhëheq ndjekësit të tij dhe ju thotë që un jam personi që do ju pri në fitore
dhe do t'i detyroj amerikanët dhe europianët të më pranojnë për shkak se unë jam më i forti, dhe tani një farë mënyrë i ka hasu sharrën gozhd dhe kupton që nuk mundet të arrijë asgjë dhe lëshon thirrje të dëshpëruara në bulevard nëpërmjet protestave me ndjekësit e tij. Kjo është e gjitha, pra kamuflim i qëllimeve politike. Qëllimet janë të tjera, ato çfarë thuan dhe si justifikohen qëllimet janë të tjera. Janë të tjera. Nuk është e nevojshme fare që liderët e Bashkimit Evropian të informohen nëpërmjet kësaj metode, nëse mund ta quaj kështu. Zoti Berisha thotë që edhe në kur janë zhvilluar samitet e tjera, G20, G7 e tjera, bëhen protesta të tilla. E justifikon këtë me faktin që ka ndodhur, edhe siç ndodh në çdo vend tjetër të botës sipas ti. Më lejoni të them diçka. Ka një përkufizim, sepse paraja falco merr vlerë, pse i gënjen paraja falco të tjerët, duke ushtirur si paraja vërtet. I gënjen për shkak të gënjen, deri në momentin që zbulohet, i gënjen për shkak të vlerës që ka paraja vërtet. Kamuflohet pas vlerës që ka paraja vërtet. Dhe Zoti Berisha, duke shpallur qëllimet të vërteta të protestës, që janë varfëria, shteti represiv i Edi Ramës, krimi organizuar, autoritarizmi në rritje, kërkon të kamuflojë falsitetin e protestës së tij pas qëllimeve të vërteta dhe jo falso. Në qoftë se Zoti Berisha thotë që protestohet dhe në vendet e tjera kur ka samite, atëherë Zoti Berisha na thotë që është një organizat antiglobaliste, anarkiste, marksiste-leniniste, qoftë edhe feministe, nga këto që dalin dhe bërtasin përpara liderëve botëror nëpër samite të ndryshme. A në qoftë se e konsideron veten parti politike, partia politike është diçka serioze, pra ka politikë të institucionalizuar dhe ka qëndrime të institucionalizuara në raport me peshën e vendit ku vepron dhe në raport me peshën e vendit dhe vendeve të cilave u drejtohet. Po, një nga arsyet, mund tjetë kjo protestë e Zotit Berisha për të marrë mbështetje edhe nga deputetet që janë përkra Zotit Alibeaj, për t'i vënë një pozitë më të vështirë ata? Kjo ka qenë gjithmonë, kërcënimi me antarësinë, kërcënimi me bazën, kundrejt të gjithë deputetëve, për t'ju thonë atyre që në qoftë se ju mbani qëndrime anti-meje, unë do të mobilizoj bazën kundër jush, dhe ju mund të shikoni. Kjo që quhet baza, që janë repartet speciale të Zotit Berisha, shajnë çdo ditë dhe gjithë ditën deputetët e Partisë Demokratike si tradhtar të shitur të blerë si shërbëtor të Edi Ramës. Pra kjo është një metodë dhe mekanizëm që Zoti Berisha e përdor për një viti, e ka përdorur edhe para një viti, por në mënyrë të kamufluar. E qartë, mbështetja e aleatëve në këtë protest duket sikur ka pasur një, nuk di të them nëse është prishje ekuilibrash, por të paktën nga deklarata publike, kush do jetë, kush nuk do jetë, kjo heshtja e stërgjatur e Zotit Meta, ku edhe pse takonte në seli Zotin Berisha, nuk prononcoi se do të ishte apo jo pjesë e protestës, derisa e deklaroi vet pastaj në datën 29 nëntor. Si ke parë mbështetjen e Zotit Berisha nga aleatët për protestën e datës 6? Unë kam parë qëndrimin e Zotit Meta si një qëndrim të njeriu interesaxhi dhe pragmatist kundrejt një njeriu tjetër në hall. Pra, Zoti Meta ka shfrytzuar situatën dhe hallin e Zotit Berisha. Luajti me këtë heshtje gjatë. Padyshim, ka shfrytzuar situatën dhe hallin e Zotit Berisha për t'ia zënë kokën me derë. Dhe Ilir Meta ka rrezik që me këtë nevojën emergjente dhe patjetërsueshme që thonë se kanë këta foltoristët për Ilir Metën, ka rrezik që t'ua zërë kokën me derë gjithë atyre. Në çfarë forme? Në formën që Ilir Meta dhe sot e kësaj dite ka infiltruar në foltoren e Zotit Berisha njërës të ti që shtiren si demokrat, por që do t'i përdorë si mina me sahat dhe si njërës të ti për gjdo proces në Partinë Demokratike, në foltore, ose thënë shkurt për t'i vjedhur foltoren Zotit Berisha. Dhe kjo në kuadër të zgjedhjeve të ardhshme? Kjo në kuadër të konsolidimit të Ilir Metës si një politikan. Pra do t'i marë militantët, do t'i vjedh militantët. Duke, e keni gjuar ju, edhe fletë si Zoti Berisha. Dhe më përpara nuk ka pas thënë Edvin Kristaq Rama. Tani del Ilir Meta dhe thot Edvin Kristaq Rama, duke imituar gjestet e Zotit Berisha, gjuhën e Zotit Berisha, mentalitetin e Zotit Berisha, kërkon t'i vjedh ati militantët, që ata militantët që quen Berishis të shkojnë dhe të ngelin të Ilir Meta. Dhe thonë që kjo është më i përafërt me idhullin tonë. Në çfarë forme mund ta bëjë Zoti Meta këtë? Për sa kohë që gjithnjë e ka shfaqur këtë përkrahje, këtë mbështetje ndaj Zotit Berisha? Zoti Meta është politikan dinak. Ai e di shumë mirë që
foltoria zotit Berisha do të dopsohet dit për dit, dhe ata do mbeten pa lider. Dhe mendon që ti marë mbështetësit oficerët militantët. Mendon se është faqur më herët kjo lufta mes zotit Berisha dhe zotit Meta për të dhehequr për qënë njëri lideri opozitës? Fati keq i Partisë Demokratike është se Ilir Meta është futur si lojtari brendshëm në Partinë Demokratike qysh në vitin 2013 në zgjedhjet midis Lul Zimbashës dhe Sokol Oldashit. Dhe është fati keq dhe fatkeqësi që një parti e cila pretendon të jetë djathtë dhe pretendon të përfaqësoj interesa legale dhe legjitime, ekonomike dhe politike të qytetarëve shqiptar, të fusë në lojën e vetë të brendshme Ilir Metën dhe të rrezikoj që të komplotohet nga Ilir Meta dhe të merret nga Ilir Meta. Po, edhe në bazë, ndërkohë, ndryshe nga sa shfaqej kjo dakordësia marrëveshje e arritura me zotin Berisha dhe zotin Meta, në bazë duke sikur kishte një ndasim mes militantëve demokratë dhe atyre të ish lëvizjes socialiste për integrim. Në bazë edhe sot ka një ndasi dhe një mlef të demokratëve, edhe të atyre që janë me zotin Berisha, po, atër, për Ilir Metën, kjo Metës, pastaj për Ilir Metën, për Ilir Metën dhe për LSI-n. Unë mendoj si ja vështirëson. Në nivelet e larta politike të foltores nuk ja vështirëson, sepse ata shiten dhe blihen kollaj në mënyrat ndryshme, ndërsa tek demokratët e vërtet, të cilët ndjekin edhe zotin Berisha, për arsye historike, emocionale, për shkak se e vlerësojnë si burr, për shkak se e vlerësojnë si lider, Ilir Meta do ta ketë shumë vështirë, sepse ata e din shumë mirë se çfarë përfaqëson Ilir Meta dhe çfarë përfaqëson lëvizja, ajo qeverisja e lëvizjes socialiste për integrim me Partinë Demokratike, ku Ilir Meta ishte armiku më i madh i demokratëve. Që nga 2009 deri në vitin 2013 edhe pas vitit 2013, kjo... do t'i has sharra ngoshtë me demokratët e vërtet. E kuptoj. Ndërsa këta që quhen eksponent të partisë do t'i blej kollaj, sepse ata shiten dhe blihen, kështu janë mësuar gjithmonë. Kur flasim për këtë marrëveshjen për para zgjedhjeve që do të mbahen vitin e ardhshëm mes Partisë Lirisë dhe Partisë Demokratike për çështjen e kandidatëve primareve e tjerë, si është këtë? Do të funksionojë? Ajo nuk do të funksionojë. Përsa kohë që dihet që objektivi kryesor, të paktën që ka shprehur dhe zoti Meta, i Partisë së Lirisë janë këshillat bashkiak dhe jo kandidatët për kryetar bashkie. Nuk do të funksionojë sepse elektorati i Partisë Demokratike, edhe ata që janë mbështetës së zotit Berisha, e kanë shumë të vështirë të votojnë kandidatët e LSI-s për këshillin bashkiak. Në këshillat bashkiak do të votojnë demokratët e tyre. Pavarësisht se janë në krah të ndryshëm brenda partisë, do të votojnë kandidatët e Partisë Demokratike, ata me të cilët për vite me radh kanë qenë bashkë në përfushata, bashkë në për iniciativa politike, bashkë në përvujtje, bashkë në përfitore dhe bashkë në përzgënjime. Demokratët do të votojnë demokratët. Edhe demokratët e zotit Berisha do të votojnë demokratët e tjerë dhe nuk do të votojnë kandidatët e LSI-së. Indrit Vogshi, kur flasim për grupimin e zotit Ali Bejaj dhe vetë figurës së kreut të grupit parlamentar Partisë Demokratike, zotit Ali Bejaj, këtu duhet kthem pak pas në kohë, nga momenti që dha dorëheqjen zoti Basha si kryetari i Partisë Demokratike, duket sikur u zhduk nga skena politike, pastaj rishfaqe sërish me ndonjë postim, pastaj u rikthye për çështjen e financimeve nga paratë ruse, së fundmi ka reaguar sot për çështjen e presidentit të Serbisë Vučić, lidhje me zotin Kurti, deklaratat edhe për çështjen e Kosovës dhe Serbisë. E kemi parë gjithashtu dhe foto në rrjetet sociale ku shfaqet në takime me Njësi, me Deg, me të rinj, ku sheh ndeshjen e tjerë tjerë. Është përfolur, është aluduar se mund të ketë një rikthim të tij më aktiv tashmë, një rol më aktiv po brenda Partisë Demokratike. Pas zotit Ali Bejaj, qëndron zoti Basha? Unë nuk di ta them këtë që pas zotit Ali Bejaj qëndron zoti Basha, sepse nuk dua të fyej zotin Ali Bejaj dhe as zotin Basha. Në qoftë se kanë zgjedhur këtë mënyrë për të qëndruar pas njëri tjetrit, është gabim shumë i madh, sepse kjo është metoda që përdori Sali Berisha duke qëndruar pas Lul Zimbashës. Unë dua të besoj dhe inkurajoj zotin Ali Bejaj që të jetë zoti Ali Bejaj dhe jo zgjatim i zotit Basha ose siç do të thoshte poeti i madh zoti Berisha Ali Basha. Pra të mos jetë Ali Basha. Dhe nga anën tjetër mendoj që Lul Zimbasha është deputet i Partisë Demokratike dhe ka të drejtën e tij të shfaqet dhe të bëj politik, dhe jo vetëm drejtën, ka dhe detyrimin të jetë aktiv dhe i angazhuar në politik sepse është votuar nga
elektorati shqiptar i qarkut Tiranës. Pra nuk shoh asgjë jo normale. Lulzim Basha duhet të përmbush tagrat e ti si deputet dhe duhet i përgjigje të besimit që i ka dhënë partia duke kandiduar për deputet në vitin 2021. Dhe një pyetje fundit, Indrit Bokshi, kur flasim për çështjen e primareve, 7 kandidat, paktën për Bashkinë e Tiranës, mënyra se si do të vijojë gjithë ky proces, dhe fakti që nga ana tjetër edhe zotja Libea ka deklaruar se do të ketë kandidatët e vet Partia Demokratike. Si e parashikon, si e sheh të gjithë këtë histori? Unë parashikoj një normalitet nga ana e Partisë Demokratike, sepse duan apo nuk duan disa, Partia Demokratike, cila anë e Partisë Demokratike? Partia Demokratike është vetëm një dhe legale dhe subjekt politiko-juridik i njohur në Shqipëri. Pjesa tjetër e Zotit Berisha, në kuptimin legal politiko-juridik, nuk ka legalitet juridik. Prandaj edhe kandidatët do t'i regjistrojnë në siglën e Partisë së Lirisë, LSI-s. Partia Demokratike, pra kjo legalia, sa do problematike, sa do e vogël, sa do e shembur, sa do e trembur nga Zoti Berisha, sa do e ndrojtur dhe sa do e pa përgatitur politikisht për t'u përballur me një lojtar të fort politik si Sali Berisha, ka të drejtë nëzirë kandidatet e saj. Nuk mund t'i thot askush një partije politike mos nëzirë kandidat në zgjedhje. Po kjo ja minimizon apo maksimalizon votat pastaj në zgjedhje? Kjo ja minimizon votat, po të më pyesnin mua, do t'ishte shumë e drejtë dhe përshtatshme që të gjeni një konsensus politik. Që të kishte dalë me një kandidat përbashkë. Patjetër, të mos shkonte përçarja e Partisë Demokratike, deri aty sa Edi Rama të fitonte edhe disa bashki të cilat nuk ka asnjë shans për t'i fituar. Por, liderët politik të dyja palëve brenda Partisë Demokratike nuk kanë pasur pjekurinë e nevojshme, nuk kanë pasur stabilitetin e duhur mendor, dhe ndoshta edhe interesat për të menduar që Partia Demokratike, elektorati i saj, simpatizantët, njerëzit që e kanë mbështetur këtë parti, nuk e meritojnë këtë lloj lufte civile brenda partisë, meritojnë një unitet të elektoratit dhe rezultat për shkak të këtij uniteti. Nuk e kanë bërë, besoj se ata të cilët nuk kanë qenë të disponueshëm për marrëveshje dhe për ta çuar në fitore Partinë Demokratike, qofshin këta nga krau i Zotit Berisha, apo dhe nga krau tjetër i partisë legale, do të vi dita dhe duhet mbajnë përgjegjësi për para demokratëve për qëndrimet e tyre të papjekura. Indrit Bokshi, shumë faleminderit që ishe me mua. Faleminderit edhe për gjithë bisedën. Ka publicitet dashumish, rikthehemi vetëm pas pak.